Në realiteti jetës është krejt ndryshe. Në Top Albani Radio vjen një program i folur për njeriun, familjen, shoqërinë. Jemi thirrur që së bashku ta jetojmë jetën edhe të përballemi me sfidat e saj. 2 orë komunikimi për ju që ndiheni vetëm dhe të izoluar. Unë jam pastor Akil Pano. Më lejoni t'ju nxjerr nga vetmia dhe së bashku të nisim një udhëtim drejt shërimit dhe shpresës. Nuk jeni vetëm. Dita e 8. Ju uroj një mbrëmje super të bekuar dhe vërtet dëshiroj që të qëndroni së bashku me ne tani më, pasi unë nuk jam vetëm. Në studion e Top Albane Radios ka ardhur një zonjë e nderuar, një personalitet i botës së shoqërisë civile në vendin ton. Përpara se të nisja komunikimin me ju sërish, po bisedoja me të dhe në të vërtet prej shumë vitesh, para vitit 97, kjo zonjë vion udhimin e saj duke u kujdesur për njeriun, familjen, veçanërisht njerëzit e marginalizuar, komunitetet e marginalizuara në vendin tonë, fjala për Sevim Arbanën, një nga aktivistët e para të lëvizjes demokratike në Shqipëri, themeluese e organizatës Useful to Albanian Women. Ajo është gjithashtu një aktiviste për të drejtat e njerëzit që mbështetet edhe mbështet grupe në nevojë dhe ka qenë themeluese e lëvizjes për paqen. Mirë se vjen, Sevim. Mirë se vjen, kënaqësi të jem veçanërisht me ty, po edhe me radion që unë e kam dashurin. Atëherë ndajmë një dashuri së bashku. Unë të uroj mirëseardhjen dhe jam vërtet i kënaqur që jemi së bashku. Në fakt kemi qenë në shumë emisione bashkë. Kemi qenë edhe në role të ndryshme, por kemi pasur edhe debate. Për zhvillim, debate zhvillimi. Por kemi dëgjuar njëri tjetrin. Absolutisht, edhe kemi respekt. Unë dola sot nga një debat televiziv në kur nuk kishte njëri dëshirë të dëgjonte njëri. Dhe dola shumë i trishtuar, pasi unë besoj që një nga elementet kryesorë i cili ndërton njeriu, familjen, komunitetin është të dëgjosh. Absolutisht. Edhe të respektosh çdo pikpamje dhe çdo grup që vajson. Dhe të dëgjuarit është një nga elementët bazë në komunikim, në dialog. Pra nuk mund të kesh një dialog të ndërsjellë me dikën nëse nuk e gatshëm të dëgjosh. E pastaj vim edhe tek elementi tjetër që ti duhet të dëgjosh jo atë që do ti, po atë që në vërtetë thuat, atë që komunikon. Ne shquajmë që nuk dëgjojmë. Zonja Sevim, në fakt tema e kësaj mbrëmje është interesante. Dëgjohet nga shumë njerëz në emisionin Dita e 8, është fjala për familjen. Familja ideale ekziston? A ekziston familja ideale? Në fakt do diskutojmë për martesën tuaj, për familjen dhe martesat e kësaj dekade të fundit në Shqipëri. Dhe duke parë martesën dhe sfidat e saj, familjen dhe sfidat e saj, dhe duke ju parë ju që më thatë keni mbijetuar. Në fakt keni ngavënjur, do thoja. Një martesë prej 40 vitesh, po? Më shumë. Mbi 40 vjet. Dhe në të njëjtën kohë ju keni dy fëmijë, keni djalin dhe vajzën, jeni martuar me një zotëri, me Bexhet Arbanën, një personalitet në fushën e arsimit, autor librash. Zonja Sevim, si ka qenë martesa juaj këtyre 40 viteve? Tashi unë do të filloj me atë që thatë ju, familja ideale ose martesë ideale. Unë mendoj që nuk ka ideale, por ka gjërat mira. Gjërat mira dhe familja, kur është e mirë, atëherë njeriu dhe idealizon. Si mund ta përkufizojmë të mirën? E mira është kur një çift e kupton, domethënë ngrihet në bazë të një dashurie, vazhdon kjo dashuri në kontekstin e një mirëkuptimi shumë të madh, të një partneriteti, të respektimit të hapësirave të dy palëve, të ndihmës, të tamam të asaj që meqë ju jeni pastor, ti shërbesh tjetrit në ditë të mira dhe në ditë këqija, sepse martesa e ka të gjitha, dhe fakt, të mira dhe të këqija. Me që jemi këtu dhe ju cilësua dhe atë që unë jam pastor, kam vënë re disa individë të tjerë shumë të nderuar kanë qenë këtu, pikërisht aty ku jeni ulur ju, dhe kam pas atë përjetimin sikur kanë qenë në dhomën e rrëfimit, e rrëfimit me pastorin apo me prit. Unë do doja shumë ndonjëherë të rrëfesha. Me që jemi tek ky moment i interesant i rrëfimit, martesa juaj ka qenë me shkesi apo dashuri? Jo, me dashuri, natyrisht me dashuri. Kemi qenë student të dy në një fakultet, unë vit para, unë vit tretë. Unë hyja në auditorin tim, a ishte në një dek tjetër, unë letërsia histori. Çdo ditë më vëzhgonte dhe më priste. Kemi dhe momente shumë qesharake, më vinte nga mbrapa, në kohën tonë çunat vinin nga mbrapa. Po pra, çunim sot thot o bab thot, sot nuk i shkohet gozës nga mbrapa siç i keni pashkuar përpara. Merri nga mbrapa dhe kuptohet ai ishte student pas një lek në xhep, si gjithë studentët. Unë asnjëherë asnjë lek në xhep. Kthesha, kisha detyrë nga familja
që bleja sallat. Unë e kisha shpinë rrugë Diprës, kaloja nga Mercato e Pazarit Ri. Po ku ke rrugë Diprës? Pas me rruga Diprës është ajo vila që është optika italiane, ajo vila bukur. Aty ke lat prifti aty diku? Po, ka shi lat prifti. Okej. Shpia ime e fëmijërisë, rruga më e bukur në Shqipëri, jo në Tiranë, rruga e Diprës me njerëzit më të mirë. Pa rreth 50 metra mbi Selvin, duke shkuar nga medreseja. Po. Dhe ky më vinte nga mbrapa dhe në një moment kur po bleja sallat më thot ta paguaj unë i thash jo. Më vonë më thot po të më kishe thënë po, po të më kishe thënë po, unë s'kisha asnjë lek në xhep. Flitej për 5 lek në kohën e. Pra dhe ai unë se përdor të si jargon në fakt, asnjëherë s'e kam përdor, po do ta përdor sonë. Pra lyti bllofin. Po. Do me thënë, këto ishin momentet, por të thua me dashuri. Ne s'bëm fare dashuri, a erdhi për njerë në familje, nërko unë isha bërë një premtim në nëstime që unë s'do martohem si motra e madhe 17 vjeqë, do martohem të mbaroj shkollën, do ndimoj, do punoj. E pata një qikë vështirë momentin që t'ja them mamas, sepse kisha dhe një motër para meje, që atëre regullat ndiqeshin këshu. Ne jo, si familje, por ishte një qikë ajë. Pastaj filloi ajo. Unë rash një familje në fakt. Bexheti ishte i ardhur në Tiranë student apo jetonte edhe në Tiranë? Jo, 200, ato janë 400 vjet autokton Tiranës, një nga familje Tiranë. Më shumë se unë. Nga Arbana, familje Belerësh, i ati në normalin Elbasanit, Partizan. Familje shumë autokton edhe shumë kryeqytetas. I më shoqë ka dhe historira shumë të mdhaja edhe në diktaturë, në 16 vjetë që ka dhe është vrasi Enverogjën ke Petronini, ishi një grup. Ky ishte pjesë asaj, ishte një nga dëshmitarët, banda në Thojza ishte tjetër. Interesante, po mirë, nuk u zbulua, apo u pan thjeshtë si adoleshen? Ky nuk ishte nga ato që donin të avrisin, po u futë si ato e thirën. Pra ishte një komplot që... Ishte një komplot që eftuan të ishin, a e kuptohet flitet për 16 vjeqarë. Dhe po flasin për vitet? Vitet ka qenë 67 dhe dënohet, ky përjashtohet nga rinia dhe nga shkolla dhe shkon në fusharës, në minira të fusharës për edukim në vit të tretë gjimnaz. Do me thënë, në kohën kur unë njoha që ishte student, unë isha nga familja Pustina, kuptohet me një biografi shumë keqe, babaj tim ka qenë në burg, ka qenë major i Zogut, shumë pak, një javë, mbasi kreu shkollën në Itali, kthehet në Tiranë, punon në oborën e Zogut vetëm një javë, në 39-të, është nga ato, nga jo pjesë e atyre armiqve të popullit Thojza që ju bë gjyqi në maj të 45-s në teatrin e famshëm Tonin që na u shëm, është gjyqi i parë që u bë këtyre armiqve të popullit. Babai tim shpëtohet nga një general Gafur Mati, i cili thot shpia këtit ka qenë një nga bazat e luftës, edhe një histori e tillë familjare. Shumë vite më vonë linda unë dhe mbas 2 vjetësh të lidhjes time babain arrestuan dhe unë nuk e njofta, më nuk e pash sepse ai vdiq në burg. Unë kur unë kam qenë 11 vjeç. Pra fëmijëria juaj do të ketë qenë një fëmijë i vështirë. Mamaja ka qenë një fëmijëri shumë e trisht, shumë gri sepse shifsha çdo natë nënën që qante, ndoshta kjo më bëri ajo që jam unë shumë e ndjeshme, jashtëmase ndjeshme për çdo njerëz që vuan përballet me nevoja. Përballet me nevoja. Nuk është se ne ishim të varfër, se gjithë shoqëria ishte varfër. Nëna ime ishte një grua nga një familje e pasur dhe që dinte të menaxhonte ato 2 lekë. Po, mamaja ngeli vejush shpejt. Mamaja ngeli vejush shumë e re. Së pari ngeli vejush se i shoqi ishte në burg, pastaj vdiq shumë shpejt. A u rimartu mamaja juaj më vonë apo? Jo. As po e fjalë. Ke parasysh gratë gjeneratës në nëstime të vitëve 30. Besnike kujtimit të shoqit saj dhe për të dajat dhe ishte një gjë shumë e vështirë sepse dajat me vdekjen e babait dhe burgosin dhe vdekjen e babait plus motrës që ishte motër e vetme mes katër vëllezërve mbajtën mi supe dhe tre vajza të vogla që u ritun u bën, ne ishim vajza bukra jo se, po ishim vajza vërtet shumë që binim në sy dhe kjo ishte një rrezik për gjithë atë shoqërinë dhe ambientin. Megjithatë, ne ja dolëm mirë, ja dolëm mirë, nuk e di si, po ja dolëm. Të vetme. Në fakt përballje me sfidat e jetës që në fëmijëri dhe në adoleshencë, më tej. Pasi një pjesë të mirë të jetës tuaj ju keni jetuar gjatë kohës një regjimi
komunist, jo si që ka qenë regjimet komuniste në vëndet tjera të blokut lindor, por një nga regjimet më të egra komuniste në Evropë. Dhe natyrisht që ka qenë e vështirë, nuk ka qenë absolutisht e vështirë. Ishte shumë e vështirë, megjithëse me rinin, me fëmijërinë dhe me rinin, njeriu kalon çdo gjë. Çdo gjë kalon dhe harohet, por unë them nuk harohet, por mbulohet me një zënjë kore shumë të fortë që po ta prekësh, edhe unë e prek vazhdimisht këtë gjë. Sepse unë vite nga fusha e letrave, kam mbaruar letërsi, kam qenë në kritike letrare. Jam, do me thënë, kam bërë dhe një master një vjeçar 87 për kritik letrar dhe shkruaja. Isha kritike, shkruaja prallë, shkruaja artikuj kritik dhe hyra në botën e letërsisë. Fillova të shkruaj edhe për vete, kam shkruar tregime, kam një roman që pra dhe njërë zërë Arbana, qëfar moshi keni që një kur baba juaj ka ndrujet? Një asik shambushur, 11 vjeç. Okay. Në fakt, pyetja është i kreti jashtë pyetjeve që kisha planifikuar, pasi edhe rrjedha e bisedës shkoi më interesante se sa unë kisha menduar. A keni ndier mungesën e prekjes, mbulesës për kujdesit atëror të figurës babait në jetën tuaj? Të paktën gjatë viteve deri në shkollë. Natyrisht, unë më lindi një lloj revolte për pjesën mashkullore të gjithë familjes ku unë rrethohesha. Dhe në romani që unë kam filluar prej vitesh të shkruaj, 50 vjetë vetëmi, unë i shikoj këto, jam një fëmijë vogël që shikoj tre gjeneratat familjes, so mosh meshkujt, që ishin shumë, jo agresiv, po të ashpër me nënën, me gratë, me ne sidomos. Sepse në familjet nga vi unë... Ju po flisi për pjesën e fëmiris, po gjithë një duke pas modelin e dajave dhe të kushurin. Daja në familjet e tyre ishin ideal, shumë ideal, po me dhënjet shumë të perëndimor, marrëdhënie me gratë e tyre, dhe ne natyrisht na mungonte ky lloj babai, siç e mbështetje, kjo lloj dashurie siç e kishin ato. Me ne silleshin ndryshe familjes, dhe ishte normale. Unë shumë më vonë kur jam bërë prind vet, kur jam rritur, kur jam maturuar, i kam justifikuar plotësisht sjelljet e tyre, plotësisht, nuk i kam asnjëherë dhe ato kishin një bar shumë të rënd në supë dhe s'kishim se ta mbanin. Por ishin të gjitha rrethanat, siç thatë ju, ishte një regjim i tillë që të bënte të tillë, edhe të deformonte në një pjesë të karakterit. Megjithatë, janë gjëra që un thash ka ngelur thellë në gjithsesi un përballem me gjithë fenomen me mungesën e prekjes atërore, pra figura e etërve mungon, është mungesë në kulturën tonë sot, mbase për shkak të modeleve të munguara të brezit ton, nga prindrit ton. Un mendoj që deri shumë pak vitesh tani figura atërore është gati një lojt me nënën, është babaja shumë prezent në flas në modelet e mira, sepse pasaj kemi dhe modele edhe grashe dhe burrash që janë, nuk janë modele prindërimi. Përgjithsisht unë shikoj që figura atërore ndërton një raport në distancë, pra distant me fëmijën, me djalin apo me vajzën, edhe komunikimet i bën me fëmijët nëpërmjet gruas, që të ruaj autoritetin, të ruaj. Kjo ndodh në zonat sido fatkeqësisht, themi, sepse nuk duam të bëjmë ndarje, por kjo zakonisht ndodh në zonat rurale, është shumë e theksuar, dhe një pjesë të popullsisë e cila ende vuan atë lloj ndarje patriarkalizmi dhe ku buri vendos dhe buri mban një qëndrim shumë autoritar tek fëmijët, tek gruaja delegon atë dashurinë, nuk e jep direkt ke. Tani mbase bashorti juaj po na ndjek tani këto momente, unë nuk e di. Si ka qenë bashorti juaj në raport me djalin dhe vajzën tuaj? Një lloj, absolutisht një lloj, nuk ka bërë ndarje. Madje të them që djalin e ka torturuar shumë tepër. E ka torturuar sepse duke qenë dhe fëmia e parë, unë them që fëmia e parë është si eksperiment në kuptimin e mirë të fjalës. E ka torturuar në dimensionin e kërkesës llogarisë. Kërkesës llogarisë, dhënies së punës. Unë mund të them dy detaje për shembull, i jepte literaturë angleze ta mësonte përmendesh retail, që thonte, pa e ditur vetë asnjë fjalë anglisht. Kur djali ishte në klasë 3, 4 fillore. Ose i jepte 50 problema matematike, sepse ishte talentuar, ai ishte fitues olimpiadash, e detyronte kaq shumë sa që unë vuaja në fakt, por nuk i thoja disa herë mos e depro,
por gjithmonë i bëjë në të mirë të fëmijës, të mirë të... Ndërsa me vajzën e umbi dhe durimin pak, edhe vajza kishte një karakter tjetër, se djali ishte pak më i butë, vajza ishte më rebele, që se fëmijët ndryshojnë. Kështu që nuk arriti të eksperimentoj shumë me vajzën, e la më të lirë më. Por normal, sjellja ka qenë gati e një llojit. A ekziston në familja ideale, martesa, familja ideale, sfidat, përballjet? A ka një recet për të vijuar udhëtimin ton të martuar, mos shkuar drejt divorcit? A ka një recet për të udhëtuar në një dimension kujdesi emocional dhe shpirtëror për familjarët tan, marrjesh përgjegjësish e të gjitha këto, të cilat në fakt jam duke i trajtuar dhe duke i diskutuar në një bashkëbisedim vlerësor me zonjën Sevim Arbana. Kthemi sërish, Sevim, cila ka qenë sfida juaj në martesë, që ndoshta keni menduar mjaft, nuk do të qëndroj më së bashku? Unë e dim që kemi sfida në martesë. Ka sfida të vogla, ka sfida të mëdha. Hera herës ato të vogla të padukshme të bëhen të mëdha, nëse ne nuk merremi me to. A ka pas martesa juaj 40 vjeçare një sfidë vërtet që ju ka bërë të mendoni? Natyrisht ka patur, por fatmirësisht ashtu siç ka patur disa sfida që janë krijuar në rrethana ndryshme për gjëra të ndryshme, por nuk kanë qenë gjëra kapitale, por gjëra të vogla që janë shumë të rrezikshme që të kthehen në shumë të mëdha, nëse by chance që thon anglezët, ose vet intuita jote nuk i ndalon. Ka patur të tilla dhe e kemi kaluar në këto kalvare, jo se kemi dalë më të fortë, po kemi reflektuar, kemi arritur të kuptojmë që në fund fundit kjo është jeta, martesa është një, siç e thash në fillim, nuk ka asnjë gjë ideale, martesa nuk ka recetë për të thënë një recetë mirë ose të keqe, vet familja pastaj është e vetmja recetë që mund t'ja servirësh të tjerëve, një familje. Kur shikon një familje të mirë që ka fëmijë të mirë, që ka një jetë të gjatë, që janë bërë shok me njëri tjetrin, ku mbështetesh, sepse në fund të fundit, në vitet e para është ai pasioni, është dashuria, që e furnizon martesën dhe familjen. Po gjatë rrugës pastaj ky pasion. Ky pasion jo se shruhet, po pasioni transformohet në një dashuri tjetër, që është një dashuri më ynore, është një dashuri më e thellë, është një përkushtim shtet i madh që, domethënë, kur ti mendon, kur sapo martohesh, ti çdo gjë e shikon që do ta bëj nëna, babai, vllai, motra, me kalimin e viteve, mbështetja e parë, e vetme, e madhe, e përhershme, e pamat, është familja, është bashkëshortja. Domethënë, janë të dy këto, dhe ne, në qoftë do krijojmë këtë modelin ku do mbështesim njëri tjetrin, atëherë kemi thënë që kemi dhënë një martesë ideale. Unë personalisht e kam arritur këtë me bashkëshortin tim, i cili ka patur veti jo të jashtëzakonshme, nuk ka qenë burr ideal, por ka qenë një bashkëshort shumë i mirë, sepse ka qenë një baba shumë i përkushtuar dhe një burr në kuptimin më të plotë të fjalës. Nuk ka patur ato siç kanë burrat e tjerë aventurat me të tjerë. Ndonëse ne u martuam shumë të ri, unë e them me bindjen më të plot, biles qeshim me shoqet, më ngacmojnë, dhe unë them, burim s'ka të rasu asë njerë, ato thënë, kojë diti. Po, si përgjigjen ju? Unë them, për burin tim futem në zjarë, për vetën time nuk futem, për burin futem në zjarë. E burë, beqeri du të nashet dhe në kësë. Dhe kjo është e vërtet, sepse aju ju në ato bura që është i drejt për drejt dhe nuk mund të luaj rol. Gjë që i general dhe kush e njev burin tim e di këtë gjë. Pra dashuria nuk është më thjesht pasion. Nuk është pasion. Në zbërthehet përmes dimensionit të përkushtimit. Absolutisht. Dhe kjo është familje, krijon familje, kujdesit, marrjes përgjegjësive. Absolutisht, është e gjithë dhe sakrifica. Ti do bësh një sakrificë. Në sakrifica është e formave nga më të ndryshme, duke filluar nga gjërat e vogla që ti mendon për atë që kur unë shkoja shumë shpesh jashtë, më shumë se ai, me punën që kishte. Pas viteve 90 natyrisht. Dhe gjithmonë mendoja në radhë parë për fëmijët, si gjithë nënat, aq sa kishim mundësi me paratë, pastaj ti bëja edhe qefin bashkëshortit me ato hobit që kishte ai. Ka dhënë hobi gjërat e vogla. Ai ka hob, ka patur hob gjuetin. Peshkimin apo gjuetin e zonjës? E ka patur gjuetin, po meqë unë jam shumë animalistë dhe ne kemi edhe kafshë në shtëpi.
ka vite që nuk gjuan. Kanë vite që nuk gjuan, por që i ka gjitha ato takëmet, dhe e ka kështu pasion të mbyllur të shkon, shikon, por nuk i vret më, nuk vret kafshë. Se vim, kush fal më shpejt, më kollaj, ju apo bashkëshorti juaj? Unë, sepse, në me thënë, mund të më mbaj nati një dit, kur gjërat janë vërtet të shfajti, por nuk e duroj dot atë tensionin mes jush, ftojen, eshtjen, nervozizmi, nuk e duroj dot, e kam kështu me të gjithë. Nëse do t'jepej mundësia për të ndarë një këshill me çiftet e reja sot, këshill për sa i takon ides së kujdesit për martesën e tyre, si mund ta ruaj martesën një çift sot? Martesa ruhet kur nuk ka gjëra shumë të mëdhaja, siç janë tradhtit, dhuna ekstreme, që është dhuna, jo ekstreme, po dhuna që ushtron. Unë i këshilloj gratë që dhunën mos ta tërheroj në asnjë lloj forme, në asnjë lloj, dhe ke aja që fillon dhuna, duhet të thonë jo. A këtu flasim për dhunë psikologjike, po flasim për dhunë fizike? Edhe psikologjike dhe dhunë fizike. Kur them dhunë psikologjike, është injorimi, denigrimi, fyerjet, shantazhet e tjerë, mos i tolerojnë. Kjo nuk do thotë që do ndajnë që në atë moment, sepse njeriu ndryshon, po të punojnë duke i treguar një shembull bashkë. Burrave çfarë do t'i thoja? Burrave do t'i thoja që ato që u mbasin janë ata, nuk janë gratë. Më vjen shumë keq ta them këtë, po e them me bindje, pse? Shekulli 21, shekulli grave. Pse? Sepse gratë punojnë. Shumë feministe jo, si... Jo, nuk është shekull feministe, nuk janë feministe, jam realiste. Mm-hmm. Unë jam feministe, natyrisht, por shekulli 21, shekulli grave, sepse kur gratë punojnë, kur gratë mund të bëjnë fëmijë në të gjitha lojtë e fërë. Pa, ju mendoni që janë burrat ata që humbasin më shumë ai divorcë? Absolutisht, burrat, sepse fatkeqësisht ende burrat janë dje mamaje në kuptimin që nuk din të bëjnë punë, nuk din të menaxhojnë veten. Unë fakt mendoj që në fakt ata që humbasin më shumë janë fëmijët. Vuajt e më madhe është aty. Burri dhe gruaja. Dakor. Jam shumë dakord me ju në kontekstin e pasaj fëmijët humbasin. Por fëmijët nuk humbasin edhe nëse kanë një model të mirë, një nën të mirë ose një baba të mirë që do t'i rrisë. Jam kundër urrëties mes çifteve ku ndajnë në mënyra se si bëhen ndarja dhe divorci. Pra, edhe divorci që shihet si një fund i tmerrshëm. Po, është tmerrshëm. Atëherë të bëhet me qytetari, pra kjo është ky mesazhi. Sivim, nëse sot apo një moment caktuar të gjithë do dalim përpara Zotit, një moment caktuar. Nëse do të jeni përpara Zotit, a ka diçka për cilën do ta falenderoni atë? Natyrisht kam shumë gjëra për të falendëruar. Së pari unë falenderoj çdo natë për shëndetin e mirë që më ka dhënë, për familjen, për burrin, për motrat, për të dashurit e mi. E falenderoj dhe çdo natë lutem, dhe çdo natë i kërkoj ndjes edhe Zotit për gabimet që unë kam bërë në rrugtimin tim, po. si grua, si bashkëshorte, si nën, si aktiviste, si, po. Do me thënë, kërkoj ndjes, unë i njoh gabimet e mija. Unë e di që si jam perfekt. Dhe diçka që do t'i kërkonit ati, përveç... Unë i kërkoj çdo natë, vetëm fëmijët dhe shëndetin, për ne, për familjen dhe për të dashurit e mi. Çdo natë për fëmijët. Se vi mund të falenderoj shumë. Në fakt, patëm mundësi sot bashkë me një komunitet madh të gjithë, si ishte Top Albani Radios, që të shikonim, të dëgjonim një dimension mbase të pa kulumtuar më parë jetës tuaj martesore, familjes tuaj, dhe jam vërtet mirënjohës pasi një rrëfimi kësaj natyre. Kushton, jo, çdo kush ndihet mjaftueshëm i sigurt në vetvete për të bërë pronësi të publikut atë që ka të çmuar në jetën e tij. Ne kemi bërë tashmë. Ndaj unë jam shumë mirënjohës dhe ju falenderoj. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi. Në fakt, realiteti jetës është krejt ndryshe. Në Top Albani Radio vjen një program i folur për njeriun, familjen, shoqërinë. Jemi thirrur që së bashku ta jetojmë mirën edhe të përballemi me sfidat e saj. 2 orë komunikimi për ju që ndiheni vetëm dhe të izoluar. Unë jam pastor Akil Pano. Më lejoni t'ju nxjerr nga vetmia dhe së bashku të nisim një udhëtim drejt shërimit dhe shpresës. Nuk jeni vetëm. Dita e 8.